simpatik. Efi dhe Vez. Oh, fokus tjetër. Fokus tjetër. Efi dhe bëjmë dy emra, kështu. Bëjmë dy emra, Efi dhe Kjarën. Kjarën e dua shumë. Është shumë e ëmbël. Po prisje Luisin, vjen pas këtyre dyjave. Po un kam parë se ti ke qenë lidhur edhe me Amosin aty brenda, po, kam si simpati, si kimi. Po kam jo lidhje dhe simpati në raport midis një femre dhe një mashkulli, raport shoqëror po. Amosi më zhdukur shumë, ka dhënë shumë energji pozitive, shumë social. Po ka ndryshuar mendimi. Ndryshova mendimin që kur përdorën këtë shoqërinë e tyre bashkë me Dejan për ta kthyer, për të hedhë syve publikut që mund të ketë diçka më shumë. Do të thash, për ty nuk ka diçka reale mes Amos dhe Dejës. Michel, jo. Po Deja si të duket? Dejan e ka njohë edhe nga jashtë, është ajo vajza e ëmbël, princesa po e thrasin gjithsa. E njohë edhe nga jashtë, çik dark në humorin e saj, por është Dejan në fundin. Po tani si ke dalur? Si ndihesh? Sa janë ato sensacionet e tuja, si ke parë na për jashtë? U bëra, u ndjeva pak keq që dola, nuk ishte momenti për të dalë. Duhet të kishte dalë gjëra për mendimin tatë si Boris, si publiku nuk të kuptoi. Jo, nuk ishte problemi tek unë, se unë jam hasur dhe me publikun tani që dola. Ishin strategjitë e lojës, normalisht ishte Luis Kiara, ishte dhe Amos Dea, të pjellja unë. Skagale, skagale, se tani si ke dalur, ke mundësi për të shumë gjëra tjera. Jo, që dola faqe barë, se të po i merë lumit të tërë atë në vrënda. O, të shkretat ne, të shkretat ne. Po, është njësë eksperiencët, më ndojë matë bukra. Po, një nga eksperiencët, e thoja më përpaj që të vjen një herë një jetë, por në rast të Bjordi dy herë, që është një eksperiencë. Po, na duke si kanë arruar pakat e objektimin e tyre, arsyeja pse kanë hyrë brënda. E humbet gjatë rjedhës brënda, humbet qëllimin që ti ke hyrë, fillon afrohesh me disa njerëz që ndoshtë atë e zëtuet afrohesh. Po, do kështë ndryshuar një qëka tja të brënda? Unë që kur do kisha biletën e këthimit, do ndryshoja.